Ja, me fol hoxha është fjallë, mu ba tradit nuk ban. Edhe po, adithi është nëse për shembull ka kohë për me fol, ban me fol. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në rast ka qenë varri i hapën, mirë po ka pas nevojë hala mu zhënu pak varri mu përgadit, atër e ka shfrizu që atë kohë deri sa u përgadit varri me majtë një fjallë. Kështu ban, nuk prish. Ama ajo që u bë traditën aq, mos e dvarrosët. Mu majtë fjalimi kjo nuk bën. Se këto nuk e ka vepru pejgamberi sa sporë. E dyta është se mas e dvarroset njeri ju përjamsëm ka në lutnu për ta. Jo me fol. Atëko, të thonë, një farë njëre për drejtës se hakët që e ka muslimanin dhejtë të është mu lutë për ta. Të thonë, me lutë Allah, s'ha talja me forcu. Që shka thonë, me thonë, lutë në Allah me forcu. Sa e shtu ke u pytësh. Me lutë Allah me falë, me mshiru, me forcu. E të nëse mon fjallim me hupë këtë mundësi dhe ja hupë edhe tjerve që janë prezent që mu lutë për ta. Në gjaj shumë janë edhe ta që lezojnë Koran. Të mundësin matë mirë për mu lutë për vdekurin e humbin. Lezojnë Koran që nuk ka bazë heqë, në onë është prej bidateve në fejnë Allah subhanahu teala. E në fund tani lutën. Allah e lem tani sa i ban dobija i lutjen që e lojnë në fund krejt. Kjo se dhe lutjen e bojnë në fund bidate dhe me gjemat bashkarisht. Dhe johët për t'i lutësh për ato. Po, vënë se ti nëse nuk prezenton të thënë qysh do, ka i ka nevoj më lutë për të. Jo se ti këmundësia dhe koha më lutën e për atë vdekur. Nëse ti dhe i sa të krynë ata shamull nuk vjen, shkanë ma vonë lutësh. Kja e për thënë njëri momentin që i hedhe dhe jo për mi, i vinë dy melek dhe ja parashtronë ato tri pyetje. Që atër ti do të më lutë për të. Ata pse vazhdojnë me ato bidatët, është problem, do më thonë ata e mbojnë më katin për Allah. Ti lutësh për të.